Kur dronët kapin atë që askush nuk duhet të shoh. Kur dronët kapin atë që askush nuk duhet të shoh. Ja çfarë kapi kamera e dronit kur u zhyt poshtë Burj Khalifa. Një kangur ishte lodhur, duke u kapur dhe bëri këtë. Kur një dren nga Ontario vendosi të tregoj aftësitë e tij në notë, një ujk mendoi se ishte një bufet ujore me një thundër. Kjo aventur me shpejtësi të lartë në mes të një lugine të bukur, duket paqësore derisa të gjendesh të varur 1000 metra në ajër. Një kamera kapi një fest të pishine me balena dhe delfin në oqeanin australian, ku këto krijesa madhështore po përfshiheshin në një konkurs kërcimi fantastik. Fotografia ajrore u rëmbye më njëherë nga qielli, nga kjo shqiponje e stërvitur. Një ciklon në Renësh është një mënyrë taktike për një tuf për të mbrojtur pelushtë të tyre dhe për të ngatëruar grabriqarin. Flisni për një selfie tornado që shkoi keq, ky djalë humbi kamerën e tij në vorbull më pas. Një tjetër dron gjithashtu pësoi fatin e tij në Kin, një zog ndjeu rivalin e ri në qiell. Shikoni këtë pamje të fshehtë, të një pallati gjigant lundrues, ku sëmundja e detit zvendësohet nga argëtimi i pastër i anijes. Një pilot droni ndoqi me çmenduri një ciklist që po lëvizte me shpejtësi në një rrugë shumë shkëmbore. Në rregull, kur një avion luftarak rus luajti një lojë me një dron amerikan, përfunduan duke bërë një përqafim jo aq miqësor në ajër. Duket se aligatori nuk mundi t'i rezistonte tundimit, pasi pa një kamerë droni. Djeloshi i guximshëm u zhyt në liçen për të shpëtuar dronin e tij të bllokuar nga një varr ujor në kohë. Një dron tjetër i guximshëm vendosi të bëjë një selfie të zjartë me një vulkan të entuziazmuar natën dhe krijoi këtë kryevepër. Një dron kapi një moment ushqimi të një balene. Një surfist pushtoi valët e mëdha, ndërsa kamera e tij e bëri të paharrueshme me një shkrepje perfekte. Një fis amazonian i dha dronit një mikpritje jo aq të ngrohtë, duke provuar se janë lodhur nga të ftuarit e paftuar. Ky çift i jashtëzakonshëm zjarfikës përshëndeti lumturinë e tyre martesore me një spërkatje. Surfisti e çoi hipjen mbi val në një tjetër nivel, duke përdorur dronin e tij për të bërë këtë. Shihoni videon me shpejtim të balonave me ajër të nxehtë mbi qiellin turk. Skuadra e prishjeve kinës liroi trupun e tyre të fundit të efektit domino, duke rrëzuar 15 ndërtesa si një lojë jenka arkitektonike. Imagjinoni të bëni këtë shfaqje fantastike me dron për një fis të pa kontaktuar dhe të shihni shprejt e tyre të abitura, por të të meruara. Shikoni parkingun e apokalipsit, ku makinat janë lënë të shijojnë pensionin e tyre të merituar në mes të askundit. Një grua nuk priste një dron si për saj, ndërsa po bënte banj dielli në paqe. Një pamje ajrore magjepse zbuloi një skenë të daljes nga shina te një treni afër Queen's Hot Spring Resort. Një kamera kapi një selfie të fundit me lavë në një fest vulkanike. Një balen tregoi klyshin e saj për shikuesit e anijes pas lindjes. Nëna do të lindë, është një balen nën dhe një foshnjë krejtëre. O Zot, ky ciklist guximtar çoi ciklizmin në ajër në lartësi të reja, me një hedhje nga shkëmbi dhe një surpriz me parashut në mes të ajrit. Një pilot droni guximshëm sfidoi kaosin piroteknik dhe lejoi kamerën e tij të përqafoi bukurinë e saj shpërthyese në kërcimin e saj ajror të zjarrt. Një kamerë kurioze hasi në një anije të braktisur dhe zbuloi më shumë ndryshk se thesare. Kjo treshe e çuditshme po bënte diçka të keqe dhe u kap në kamera. Kjo është e shkëlqyeshme, edhe ligjet e natyrës u kapën në befasi nga objektivi i nxarë i një droni. Kjo është një ujvare kundër të Utah. Pamjet me dron tregojnë një studi pluhuri masive që përfshin në qendrën e Wellsit të ri jugor. Një peshkaqen u kap duke notuar rreth surfistëve në Hawaii, pra droni po përpiqet ta ndjekë të tani, nuk duke se po vepronte në mënyrë agresive. U vendosën shenja paralajmëruese për peshkaqenin, por nuk ishte asnjë fjalë për mbylljen e plazhit
për shkak të ti.